një ditë e imja zakonisht është pe 5 mëngjesit dhe përfundon 12 natës, ndoshta edhe të punu gurëm ka zonë gjumi, mirë po është me punë që e bëj me qef. Zakonisht për klientelën i japi do më thonë 3-5 ditë, deri sa ta shoh që produkti ka përfundu, këtë në gjithë shka në regull, e testoj. Ndërsa sa i përket punës, më varsisht, do më thonë jenë broshat, jenë ato detajet cilat, ndoshta dikush, do kanë, ma shumë, disa jenë ma pak. Mirë po, më varet, kur orat jenë normal që kanë detaje ma shumë, dhe ato kërkojnë punë ma shumë, muna me thonë që aden derin 3 ditë, besoj që veç dalë një produkt në final. Ajo punën e dorës e konsideron shlodhje, ndërsa tregon se ka pasur raste kur ka punuar deri në orët e vona. Ndoshta e pse e punoj me pasion edhe e du, edhe nuk e ndjej lodhjen absolut. Unë veç e ceka dhe ma herët që punoj anën profesionale si agjente doganore, mirë po këtë pjesën knena që muna me ndo për pundore, e ndjej si kur e relaksim. Ndërsa sa i përket anës shëndetësore, kisha thonë që ana psiqika, duke ditur se në ditë sotit kemi një dinamik të punës me volum të jetë madhë, kjo pjesa e punës dorës është një relaksim, e cila i bën me i harut të gjitha. Kemi pas, do më thonë, që kanë ndru momentin, aden, veshjen, se zakonisht këto aksesorët dhe se cila femën që dëshiron mu duk bukur i për një natë, atëherë ajo i bën zgjedhjet e duna me fustan, këpuc, qantën, edhe i bën për shtatjet. Kanë ndodhë disa klientet cilat ma kanë ndru për shambull në ngjyrën, se nuk ka shku goldi me silver. Edhe i kun bo zgjedhjet në momentin e duen, cilën edhe ndoshta edhe nga arkesa që u kanë shumë e madhe, se zakonisht kohën e verës është një, janë këto aksesorët cilat kërkohen te i mase, edhe pse në kohën e pandemis me të thonë drejten, ka qenë për toke kjo pjesë, për arsye se që edhim krejt qysh ndodhe, këto zakonisht mirën zakonisht për ndonjë rast special. Mirë po, unë ka ndodhë disa klientë që momentin e fundit unë ma kanë ndru për shambullë dhe krejtë komplet në gjyren, mirë po është që jë ndodhë knaqëna edhe pse në momentin e fundit kena bo zavendësime ndryshmet në gjyrave. Ajo mendon që këtë biznes të zgjeroj edhe më shumë, madje t'ja të rëshëgoj dhe vajzës së saj të vogël. Për të ardhmen, e shoh që ka me pas punë ende ma shumë, kreativiteti nuk ka të nalon, inovacionet e ndryshme nuk kanë të nalon, kështu që produktet e reja, kombinimet e reja, gjithë mund njën të mirë se ardhëna. Unë e shoh në të ardhmen, do më thanë që edhe pse kom vajzën e vogël për momentin, mirë po e shoh që kom mundu të paktën asaj na mi alon një pjesë të punës, e cila të bon të pakten si hobi që me vazhdu edhe ajo në të ardhmen, për shkak që mos me lon këtë pjesën si kur qyshe kanë lon këto nona tona që kanë punu pundore, e mas një kohë, do më thonë, është ndërpre për shkak të importeve. Duke po që në ditë sotit importi po kalon pjesën e produkteve vendore, është mirë që sa do që të punojmë për veti, është për vendin tonë, është shumë a mirë, se sa që investojmë në për importet ndryshme. Dëshira e saj është që njerëzit i vlerësojnë sa më shumë punimet e dorës, pasi si pasaj ato kanë një kualitet të veçantë.